nesër hapet rruga. Ju kanë thënë? Po, nesër. Ky i firmës na tha që nesër të hapet rruga, sot shtrohet tapeti ndarkët dhe nesër hapet rruga. Po, me asfalt. Edhe kaq, e kanë shtruar bukur. Shumë bukur na kanë shtruar, kena biznes këtu. Çfarë biznesi ke ti? Unë kam një qepëtor aty. Mendoni që ju shkakton problem nëse nuk hapet rruga? Po jo, do hapet rruga, thotë. Normal që do hapet rruga, edhe ato me 31 e kanë lënë, me një korrik e kanë lënë, kështu që të hapet rruga. Kur mendoni që do hapet rruga, sa ndikon kjo në aktivitetin e banorve, të plazhistëve, të biznesit? Po tashti pak biznesi prish punë nga rruga, po kanë thonë që kryetari i bashkisë ka thonë që do hapet rruga. Në vetë ditë kur e prisni të hapet rruga? Po se dim me saksi se kur do hapet, po thonë që do hapet. Po presim. Faleminderit. E bllokojnë që atë trafikun, po. Ne ka bllokuar punën. Do me padurim që të na hapet rruga, kjo është e gjitha. Kanë punuar këta deri tani? Po kanë punuar, po shumë avash. Shumë pak, nuk është punë në shpejt që të punojnë shumë. Vera në verën për presim, nuk është se... Na ka blokuar punën në ndërtimi, gjitha bizneset. Kanë arë pushuse? Pak, shumë pak. Nga rruga. Nuk din edhe venin, janë blokuar nga rruga që s'po din këtë ven. Duhet kaloj të ikin në shpi, duhet klientit më vi, pagoj taksa, pagoj të gjitha. Rruga është e zen, njeri thot e shimi, njeri thot e shimi. Sho, kaloj i ka tjetë. Kani këti? Pushimore e kam këto. Sa ju ka dëmduar ju i gjithë blokimi rrugës plazhit? Gjithë behari, asë behari për shikojmë asë një gjë. Me taksa, me të gjitha ja pagojnë. Ja tani qenë taksat. Këshu i kërkojnë 1.000 dokumentat gjitha. Po ku je, zotri? Më hapësh rrugën të vi klientin, më hapësh rrugën këte të vi njerëzit. Jo, po nuk betë, nuk e di. Vangjushi mund të këtë berë shumë, ka berë shumë, falimdejt shumë, po amatë shikoj dhe ca gjera tjera. Jo të më shikoj, i kam thënë këvaj dy herë në bashki. Dy herë mas ka zgjidhë problemin. Ja pagoj të gjitha.